Bakshishev. Oi, Bakshishev. Baki, Baki, oi, Bakshishev, oi, Baki. Fol, ferko, ferko. Shka që në dhe. A, i të pa historia? Jo, me histori pse? Si i zjetë jem kur rejnë telefon që kështau, e le më bun, oj, ferite, histori e gjato. Jësë di qka shë i zjetë jo në jam, tu i shiku disa aranjshmane turistike për pushim. A në pushim të shkojsha? Pa e po du, kësë me atë mirë shkon me shku të naj angazheme këtu me kompanijen, familje, me 4 fëmijë. E vërte, 4 fëmijë, kur e bonemi të 4 të në qëllo, qëllo si filiso, si e frojt, hiqte. Oj, Feride, për gazmendin e konfjollës edhe aj si fëmijë është. A besën ma shumë angazhem dënë gazmendin një njëri se 3 fëmijët e me. A i zeti jem, hiqë së me pizejet. Hanë bugu vetë, kajde së mbonë, nazë së mbonë, më këna qikit. Po, vesh, Feride, ty të ndimojnë edhe grate ko i shive. E vërtet, është. Sa herë që i sosën po municit e të ato, i japën, ose sabalajk, ose drek, ose darë, këdim varët kur që lonë. Jo, pak edhe më smidonë, që shaj gjithë ato puni i kryu një undreq, krej që ka t'ju prishët, e meriton njëri një shujt me hongër. E meriton njëri një shujt me hongër. Veç qmimet në qilë, Feride. Dhe dimi, thartajna janë bokit, shlejnë. Ashton, a da mirë një e në buqen? Qëpim buqen, më përshkoj me përshu. Ama, u di, thash me ndova se na ju të vajë. Oj, Feride, unës përshkoj mu maltretu, përshkoj me përshu. Ma e rekije. Nëjse. A, e kënda e mindën se ku? Po, s'pë di, jam të i që kështu i këqyrë, s'pë di njërin gjithë këto opcione, se cëla ma e mirë se tjetra, vish pak nërë. O, e mi, Baki, a i zeti e ma ka premtau se dëmë që e në Zvicër. Vesh, Ferida, e din që sa kotë ka premtu i zeri, u harru. Gjatë ko, ama që të bujin grati, shumë punka, shumë i zonë të. E di, vesh kaldëj, thuj, hajtë se dhe në Zvicër ko gratë këshive sa dush. Po, hote, mërë kije. Prejtë, hajnë a gjeka a? Po maj, gjithë kënë ka. Iqë ma merë më shkuj. Sma lora hati zitin, farë pushimi jo shtajnë. Jo, valo. Ja presh njënës maqina, ja presh qitë qitërës dhe njësit, për e zatë presh me kajnë bëgji. A pëngën që të shoqën tonit kjeqë, e kom një ide. Le i zitin, le të kna që të punu, shkojmë Zvicërën e te. Shkojmë, shkojmë na dy ato i Feride. Shumë pëlqen. Shumë pëm pëlqen edhe mu, ku jeni nisi ju pa mua? No, ne veqëm fulqim. Në Zvicër? Në Zvicër, po. A, po vi edhe onë. A, ma prej të... A, ma ka dal, Feride. Heq nuk është ide e keqe, me shku ne në Zvicër bashkë. O, sa mire, kur do të shkojmë? A, sa dhe kisha dasht. E? Kur pe caktojmë datën? Ti dush mi po rezervimet? Rezervimet ka laj bohën, bohën me një halim. Prejt, dalu në junë, do të foli me izetin, për korektësej do të konsultohen. Ja, për korektësi konsultohen adhe në me gazme anden, edhe pse të sëmë fëtë kur gjo e di, po. Edhe unë do të më konsultu. E ti me kënë? Po me vetën. Mimoz, a do të qëkosh me gratë në Zvicër? Qysh moj nuk do të shkosh në Zvicër, po do të shkosh që shkeme të. Po ku të ndaloj unë ty? Të falim derit, shumë e dashur, shumë të duat, kam një. Unë konsultova. O, më majrë. Okej. Tash, e lojmë nisër, prape bisedojmë, i caktojmë datat, e organizojmë gjithë shka. O, me zi po pres me shku në Gjenova, me po pullën a e filit. Gjenova është një talimi mozë, kula e filit është në front. Janë i dhe, unë du mi po në Zvicër. Ti ishe, ti edhe ishe. Aha, kjo ishe. Ishe, vala ishe. Ishe. Janë i dhe ishit me shku pa mu.
Jo, këtu kam qenë, këtu nuk. Ha. Kjo këtu që shpo duket? A, fantastikja. Te për e mirë këta. Po, ova djarë jam. Te për bukur po duket. Shpak, dhe pse dhe kjo e kjo vendi këtu qenë ka keq. Plus e pas ka dhe pishinë në ofër. Po, dhe kjo mirë. Për shëndetje! Për shëndetje! A jeni, si jeni? Mirë. A jeni miroj, mama? Mirë, mirë. Qka po, ta pëshini në i seriala? Ha, jo, jo, mame, po propozëm për pëshim e pishon të aranjbonë turistike. A po? Shumë mirë, mame, edhe ashtu keni nevoj me kalu pak u bashkë. Me kalu bashkë? Po edhe ti vjenoj zamër. Edhe onë? Po edhe ti, edhe ti. Po fmi toj, mame. Hajt punën e fmi be regulojmë në bake, mos u mërziti pra të punë. E kjo këtu, duket shumë e bukur. Në këto këtu po vendosim. Shumë. Oh, furën. Me shpak sot. Gazmend, a nuk i keni i halo mikrofonat pe zyrës, a? Ma da? Sa dione po, pse? Po se që teme po ata me shoqin pun, kur e rda këtu edhe ju të njëjtën tem. A, ja, nuk e di, po... Ma me tha që kemi punu shumë e na vim pak po shumë. Kemi punu shumë? Kam punu, Gazmend. Qa kemi bojo? Shme qa kemi bojo? E onë punë James Bondiane që i kom boje. E mame që ju ka gjeti uve punë. Mame, po. Mos janë isë mëna me të përmen tjera të pojtë. Po, po, ne... Do isha me shku me shoqet e zyrës në Zvicër, tham. Po, e na? Po, shkëte me mame. Jo, në shkaj me mamin, po mami s'dija, a ko qefat? Nështë ta prikët. Nështë ta ma mirë, është unë me shku njëherë me shoqe, ma ndej kur të kthej na shkujmë krejt bashkë. Qishtë të me shku dyhera? Jo, me zhjën shprejit. Po, hajde, mami. Hajde, mam, se... E veç, po e... Bake, po dojnë... Po dojnë me shku, dikën, kemi nevoj me pushu, me shku në pushem, shumë krejt bashkë. Veç, po e krymë rezervimin, edhe... Amo, mam, kjo po dojnë... Me shku të tret, mam. Po prit dhe durim, veç po e regulojmë, po e rezervojmë, po ham drek edhe... E mirë shumë, ha? Mama, kjo... Do isha gjithë se sepse jo, pak ko kualitative me familje njëri... Ska kërkush... Ha mi përnu, këtash kur gjo? Edi, a fulle me i zetin. Po e mi mosa, po nuk jo më preshon me i zetin që më foli. Aj, ke fillu më bose on. Mosë më thoj, që jo më zgjat. Ja, krejtë si mi mosa je. Unë po të pësë për o thim, a fulle. Aaaa. Tëm, tëm, tëm. Aaaa, qka tha, qka tha? Pon tha. Oh, kena mu kënaq. Do shkrohena. Oj, nini, i thash une, oj, zje thash, a do shkujna në din Zvicër këto dit? Më tha, oj, Feri, dhe shumë jam i zonat me punë, së në shkujem. Dhe një aqetër ta. O, një thash, i zet, a disi jo puna, thash, ato shushit të moja të puna, do shkujnë në Zvicër. Thash, e nuk do shkujnë me ato. Tha, Feri, dhe shko, kënaqu. Bile, tha, e në obligimin tim dhe asosish. Obligimin tim? Balana, se krym obligimin e ti. E gjim dikë që e krym obligimin e ti. Oj, mi moza, nauk mi atë obligim, nauk. Obligimin e të qëtajt mes. Mo, helbete mo se ka mendën për atë obligimin qëtëraj. Ti, si do qovë do të dish me ne? Po, do vaj, unë oma taj pëse e ke marrë valigjën me viti. Po, thamë gjesë se do të nisëm i njesër për sot. Nauk, ne thamë njesër dhe konsultohëna me basë njëherë. Oh, hello. Oj, gjeni, për ku i jemi taj? Feri dhe t'ju t'na veç mos ma shu këtë foren me dhe me ke vogël nuk për t'sho. Oh, kështë në fore merë është ama, nuk, se s'pash pi gje. Eh, dje, unë disha ti për e lodhën edhe i dhash vetit pushen. Oh, sa mirë. Nuk është edhe bashkë ndjenje mirë kur t'ndjesh e lodhën, mimos. E vërtet po është ndjenje mirë kur pushen. Kjo po. Dje, kemi pol me vajza dhe jemi marrë vesh me shkumë pëshim në Zvicër! Zvicër? Po! Shkëraj, Hena, i zeti më ta shko kënaqo. Ta shve që du të mi po arashmonet. Oj, grahami, nuk më besoha se të shkoj në Zvicër! Ola, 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 ola,
Gjeni është poshtë qkaj në Zvicër. I zitim të shkoferit e kënaqu, këtë në regull është puna. Oj, gronën... E dim që gazi ka miru i të mitë bashkë me buqën, ti mere telefonin ullu edhe nëziri biletat se ti din mas mirë. Për nuk pe di, oj, mi mosa. Në gota ka, nëse së kije kartelen me veti, pa problem. Se ti se të njerë japësh gazit kur s'ka parë, kështu që unë e kom kartelen, hiq s'kina gajle. Që? Qëri, ha? Po, qëri, se kom që? Qëri. Po, qëri. Po. Veç, veç pak, se kur gjës po marvesh, krejt ko ka një gju... Gjermanisht vesh takte anglisht. Ah, për gjermanisht pa problem, se e kini përkthysën që qëktau. Te. Ja, ich werde übersetzen, weil ich die deutsche Sprache kenne und liebe. Und ich lebe jeden Tag mit der deutschen Sprache. Weil ich sehe so viele Togo. Ich habe Togo gesehen, ich habe super RTL gesehen, ja. Oj, ka të rrëshgua. Feride, a jeni? Feride, fillo. Se qërë është a jeni? Feride, fillo prek të desh pak. A jeni së pok të njëllën. Feride, a jeni mirë? Vasës lotë me të ojsh, mirë gjenë zgut, varu më hëzim ish nës! A jeni mirë? Ha? Jo, nuk është mirë, të thrasim dihme në shpejt. Po e thrasë. Dihme në shpejt, a? Me e thellë dihme në shpejt, nuk e di solën pineve dhe mare pa përpara. Nuk fill. Mirë këke, edhe shumë mirë e ki, se s'di e cëllë në merë mas pojë. Shashtrize. Që, a në kështë o morën vesh? Gaz. E, gaz. Te asë pëm nga nësë pëtë dënë me më kuptu. Mas pojë, a morë vesh me ato. Ja, ne pëse o mërë shë vesh edhe me neve, plo. Mi ke keq me aprish mamet, u të guta pëm keq kuptara nëjse. Ja, ne pëse s'pju të regë dhe në glove. A besën, sa ku morë me ju kalëzu që përshkoj me juve, kur thanë, o, ljumi ti, thanë nga zmendi, shumë është i mirë, nuk nëllas. Se unë vetë ju këmë thonë të njëtën, nga zmendi më dënë, më këqyë, nuk më nëllin. Qështu ju thua? Po qështu është nga zmendë, qështu me ndaj. Më dalica? Edhe, ndikej nati, me mendu ato që ju së pëmleni me shku. E, po... Edhe abesën, njëherë sa mora mi kalëzu, kur njona tha, qyshta ty buqja pëtë lena? Kështë tha mëra është të për mamin? Nuk kam e rëndësi kësh është, po ju thash në daq me ditë, buqja nuk më nëllë kërë për kondrazi, më thë deli, shko me shoqe, shiju jetën, shko. E vërtet është. Qashtu është. Po të këptoj që shpas ka që shumë këka lidhë puna. Po u lidhë dhone i kam fojtë, se mu më vike keq me aprish mamit. Më vike keq, po më keq kuptan të qka. A ti qysh, une po mene që ti e shumë e fatë. Haj ty, me për qëfar fati, pa pika fati. E unë? A jo, kështë për ty, jam e fatë që t'ka me qikë gjithë qka, por... Qëtë rast jam pa fatë, gaz. Pa jo, unë po mene zidhjen para vetit. Po thumë, në është najsan me më t'ju mua? Po normal, po te i din regullat pak si shkojnë. Kështë jetë. Asi ju t'i papare në t'alë. Edhe ndo se mami telefon... I kesh trajtu pak diqka pijet. Po, alo, mami? Po, kështë e mjekup. Mi qitit dhe terapia edhe më tha që du në menej që shtrit dhe dit. Po. Jo, be, mam, po vjen kështë pak mi avanu luta shi uve. S'po këm qef, po vjen kështë pe bak shi ishës. A me anu ljopra. Pasha zotë, në den me mbe pasu të gazë. A, të gjerë. Du shumë. E dhe dhe një ty du, a mi e me dhe një vëtë ara. O, mëre. Po, hajde se, oj, kam veç për me pi ma shumë, që nesër më do kështë jam maj smutë. Mire ki, që ashtë të banja. E për nesër Feride është shumë me rëndësi, mos më vënu mundësisht. A, unë e sakt jam.
Pluca sajtë mbëri i zetit në aeroport. Ai është ma i sakti dinjaos. Jo, jo, i zetit, thuj mos qa në aeroport, letë bjerë këtu të zyret, prej zyreve kom aranxhu një transport për bashkë. A krej për neve, po. A, po, do mbëri këta u atëhere. Po, që shto bënja këtu? Qa që kom një ndjen të mirë, që kena mu këna, që feri ide, nuk dimen të po pras, plus që petakoj mi zetën. Po, mi baki ma në fund, ma. Qa, edhen, kësër shan internet, që ka me po edhen për me ekonomizu me kohën, oj, ferko, që far veni, sfit, sve qëre. Au, mi baki... Edhen, qëre, bre? Au, po... Qëre, bishpa, bishpa. Au, gjikonka, a të gjitha unë për Zvicrën mi. Wenn man nicht in den Himmel kommen kann, ist die Schweiz das nächstbeste. Tschüss. Kutja! Oj, Feride, moj qaki më sëmë tëtë kështo. Më ga bo se jam të folë gjermanisht, nuk kam kur gjo. Oj, Feride, une nuk jam i moza. Po nuk po kuptoj qëfarë, që ka po thu nuk e flasë gjuhën. A, për Zvicrën, tha unë. Nëse njeri nuk shkon në gjenet ose në parajsë. Atëherë Zvicra është vendi ditë ma i për afërt. A besën mire kanë. Pa e kanë me. Qka shesha onë, nuk është e mundën, do me thonë krejtë. Që shta thonë për Zvicrë është e? E që kalëzën të bu që shë kemë su këtë gjuhë. Te ti tonë kohën këtu ke najtë. A, mi baki. Si dhe më cua pa unë. Si kitë shqiptarët e ngratë. Që shveri dhe dhe njëm shqiptare e ngratë, për nuk ta flasë gjuhën. A, mi baki, po më qëtë të kalëzës t'i ka kohën rendi. Po thuj se, kitë familja, kitë bashkë pshatarët toan, kanë emigrau kryesisht në Deutschland, në Gjermani, më të ndenë në Zvicër. E në kur vajshin verës, unë e shau kisha që i fëtluj me calot e atinve. E shtaj, mos e diqa Gjermanishtën, unë në betë shapalujt. E shtaj pizor të të mësova Gjermanishtën, e në atinve va mësova Shqipën, e që shau kina lujt. Puna fmive që shështë, ku me dita ta që shë flosin Shqipën. O, ato si e folin, si bilbila. Po në nuk e di që shë flosin bilbilat për që ata për thëmë. Para me në mi moza me pas di Gjermanishtën, që anë a kish bo atje në Zvicër, pe kesh kuptimeve, pe që shi folja jo. Lëmë, në arbon me italisht, me frengjisht, pe në kinezisht kja me të majo. Po mëj me para... Veç Feride, du të me qenë të kujdeshme, mos me lona to me na hup, mos më do pe neve sa jo eshe një djallë të mirë, edhe tani a i djallë i interesot për të nuk i të shkoqet. A i ke po, gjitha ta janë të interesun për të. Gjitha? Kjo nuk është të interesun me eqë. Qe pasi i konsulta me vendin? Të o! Unë në thashë o konsultuatën e përgjoja qira a ju? Pa shenonin është legendore. Jo, kam vendos me ilon pak, rajt ma vonë dikurin dreqi. Po, tash për pres kena me ullëtu, shiko, tash për pres kolegën tam edhe kolegët tjera, kena me shku në Zvicër. Feridja, duna me shku, qa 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 qa, ju dua shumë TikTok tërat e me, tëmë tëmë ditën e mirë. Bravo, Ferko, hecjevë, nuk e orën ko që shduhet, jo si ato. E sakta, Feridja, bile e urej kur dikush vënohat. Beso edhe unë e urej kur dikush vënohat. A ka një herë ko marak për veti më vënu. E për tjetë është të shkjo. O, te kolla e ki, zeti nuk len më vënu heq. Ko shkaj aj? Nuk erth. Shkaj qysh? Pej dull një punë, gjemiles, ujti na për shpej. Shpresoj, mos ta ketë marë uj edhe i zetin. Na, mi i zeti është i zoti, nuk e merë ujti atë. I ma jone që i zeti është i zoti, qysh nuk është, po i zoti edhe me ujna gjemiles e... Nejse, që po të vynë kjo kofer ka që i madhë Feride? Oj, baki, po i ko marrë në ato në ndërjesat, i ko marrë të brendshmet, i ko marrë të jashtmet. Mëse kështi edhe i zetën do me në bo befasi, e? Zdi shkoni të e kje që të ashtesh e që taj. Ja, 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 kena vendos me shku pa burra, hajde tash. Në po mi bajnë kje. Edhe pse... Ideja keme thonë që e pas ke mush me tesha, qka nëse të pëlqen diqka në Zvicër, donë me ble, nuk i kushtin. Uj, baki, po nësë ma kujta, unë është herë e parë që delë kësha. Oh, po mirë dhe ani, okej. Okay. Nuk të pëlqen tesha të vjetra i lënë Zvicër, tesha të reja i mërë me veti. Uj, baki, të e me rjeta me mu, falimderi që isha me mërë me mu. Të më puna, me qka fletë, mëse diskutët, e shoqja e me ngusht.
Në dhe pse Alos ta njoftun burrin. Që losim prekën në telë, prekën. Bon prekën në telë. Me qëllim se për pëlqen barë simpatike kër prekësh. Take, take. Take, rake, take. Hajde gjeni, ku je, mirë dita një herë, sene. Ku je? Meta, se... Po do t'i dojna, se mund vënohen në aeroport. Edhe mimozën, pe presim edhe... Ku met mimoza, ku e ki qantën? Uf, që shme thunë. Po thuje. Mirë e ki. S'po vi. E ka një humër të veçantë është dreqe. Oj, gjeni, më falë, pak u drejtova kërë se jam të pritë shumëti, po... Do është me kalzu, ku e ke lonë qantën? A është këtu, a është e hymja, poshtë, që mësë shka përderdhëm kur gjenë transporti me në marë? Nuk e kam, sepse nuk po vi. Gjeni, litë takë e raket. Nuk është takë. Gjeni... Hajde dhe, seriosishta? Qa ka ndodh? Po më thirën prej Zvicrës, pa të aplikume një organizat atje, para se më kyç me ne, edhe më thirën thanë që pas ka nevoj për një punëtore si jone. Ani dhe, kjo shumë mirë, a peshema dhe një ide, për shambull edhe na muj me ju gjetë punëtore kompanive, hajde? Bakshishe, po unë kam me shku atje. Në të dismunë është me shku atje se i këtë njerë. Mundëm, më dhe ju thash po. Qka? Tha mundëm e në ju thash po. E niva qka tha, Feride, po nuk po kuptoj që shmunët një njeri me mëri me punë edhe këtë edhe atje. Bakshishe, unë kam me najtë atje edhe po tërhekna prej ne. Dalosh nea? Jo, mësu këti, se kjo dreqe është. Hajde, gjeni, kalzu ku i kem shef kamerat. Hajde, se orë në bone. Bakshishe, është e vërtet. është e vërtet që ka kamera? Jo, bakshishe, është e vërtet që kam me shku. Se pëndina që për një me duna me shku atje. Po kjo nuk do me thonë që në nuk jam e knaqen me juve. Unë ju jam mirë njohë se për ta njëtër edhe ju kam si familje, po... Pëndina që kam nevoj për ndryshime. Nga të ka gjeni. E kuptoj, je lot, je mërzit, do ndryshim. Ngoa këtë feritëm, shkran zvitër në njerë të knaqen amen, ma pa bon gjithë dush. Nuk mundem. Dhe duna mu bogati. Në fajne. Po, e pse po përshëndeteni? A e morët vesh? Po që se nga kalzoj gjeni. Fani, po më vjen shumë keq. E në neve, shumë në ven keq. Po me gjitha te e kuptojmë, s'ki qka ty. Ndo njëherë vinë disa ftesa nga universit që nuk mund t'i refuzosh dhe se nuk din se kur kthehen. Shumë e vërtet. Nuk e di si dhe funksionojmë ne pa ta, jo gjeni. Mimoza. Ja ka njës kjo pëthir vetën me të madhe kovit fundit. Jo. Unë vetëm e korrigjova se tha Gjeni e unë e kom emrin Mimoza. E dimi se kje jemi Mimoza, po për Gjeni në pata lafin. Po ju a biseduat për mua. Nauk. Se po i drejto është Gjenit? Po Gjeni shkon. Gjeni shkon, ku shkon? Në Zvicër. Zvicër, ani dhe ju shkoni të gjitha bashk. Jo? Jo. Qysh po me ndën Mimozë? Mësë po mendën ne të gjitha kena me shku. Më sakt, ne pa mua. A o qëtej mu të lovajt kit? E ju, ku e më rëtverë se unë nuk po vi? Te nuk po vjen, Mimoz? Ju, dhe kush tjetër s'po vjen? Unë, Gjeni. Po, pëse te nuk te i tha e dhe vajsh gjiu bosht te? Po më vjen shumë keq, po unë dje... Mbra me këm taku në një djallë. Au, kjo ala me gjema nana. Jo, një burë. Burë i kujtë. Tani e tu tje imi. Ke vendosë më martu Mimoz prapa? Po. Urime me! Faleminderit. Për shëgoshtë. E qka po të ndalion ty, mos me armi ne në pushim, s'po kuptaj. Jo, vetëm në pushim, po edhe për ne. S'kjaroj e pak se nuk po të kuptaj. A i jeton në Gjermani dhe unë do të shpërngullem me të. Edhe më duhet të japë dorëheqje nga ne. Edhe të taj e ne, a? Po, pse, kusht tjetër?
E pse ti? Mimoz, më kanë thirë në Zvicër. Ma kanë ofru një punë që është punë e andrave të mija dhe smujta me refuzu. O, migra, gjina bonët, hera parë që i vendosëm të shkojnë a bashkë, ju e prejshët. Më falni. Më falni, me të vërtit, më falni. Po, po të fali. A e din qka? Po ju fali edhe po shkoj edhe unë, po dorheqna. Më vjen shumë keq, që pas na hum kohme njerës që ka qlete braktisin i den, edhe lejmo pushimin po i den e biznesit që vete kemi kriju. Ja, e pa preqme. Ka faj bakshishja, judia, ini. Shumë të majra, ini. Unë ju kam si familjen e ditë. Nejse, shumë i në knaqë, bashka ma... A ti si joshtë? Ju ishi, do me thonë familja jeme, shtes... U se ne mbaj këtë biznes vetë, i gjeni s'mon dhe më ditur se ne boj. I të shkuj me majra në se... A, u së ndëruaj shumë. A den, nuk desha qysh me ekonomizu kohën, hina në internet, i këqyra disa... Oj, në më falë, se unë të qera për... Okay. Nxiri biletat aty për me... Për nuk... Arashma. Jo, më falë. Apo më veç prej të batuta jama? Ma fajtë ngrajat kekën... Oho, tyk, tyk, aha, Snapchat. Mama, kjo... Doj isha gjithë se pse jo, pak... Ko kualitative me familje njëri, po ka nevoj. A ishin qmimet na i qyshoj, mama? Edhe një herë, edhe tri akoha. Edhe dhe qëtë herë, Auger. Grimi! Edhe gjasht herë! Qysh preferite? Qysh pa din qështë vesh me full, haj? Qysh i thojnë flokve të bardha? Blonde herë. Aaa! Lëmë të kafte? Braune, ha! Ti pëndohesh prej ne, ha? Skeroj e pak që të punëm. Aji... Po din me natut mirë. Deutschland! Po kojt, kjo po din ka gjermanisht mirë. Po të kaldojemi gjermanisht, a për këtë e vëllë. Se! Hajde! Kuptum. Muzik letë qëtët... Po po, mërë qëtë e në para... A mërë dhe është ja përqyqën... Kur kryhet seti alën një bu bërë dhe shta ka lypë... A u kryhet? Nuk është kja... është një tjetër... Shka në merë të shpia dhe ja bjenë... Konfirmo...